Ilirmeta e mbajti fjalën, pasi mbylli konventën, që lajmin e bëri për distancimin e bashortes së tij, deputeten Monika Kryemadhi, Ilirmeta veshi bluzën, lironi liderin e opozitës, u istampuar është Berisha me dy gishtat lartë. Kreu i Partisë Liris vendosi të vijoj shfaqen, duke bërë marshim nga Selia deri te kruga e shtëpisë Berishës, ku ai qëndron në izolim bashkë me mbështetësit e tij. Kryemadhi nuk ishte mes tyre. Kjo e shtun shënoi 117 ditë që Berisha qëndron në izolim prej 30 dhjetorit, por vetëm tani që Ilirmeta u votua për president të partisë së tij, shkoi poshtë balkonit. Janë të shumtë ata që thonë, po pse nuk ardhi Ilirmeta këtu? Ku vinë demokratët e shqiptarët patriotë zonat, pa si mund vinë Ilirmeta si kryetar? Ilirmeta mund vinë si president, te presidenti përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë, Sali Berisha. Sigurisht që për Ilirmetën, arrestimi i aleatit të tij është i padrejtë politik, por nga çdo e keqe ka edhe një të mirë për kreun e Partisë së Lirisë. Ata kujtojnë se kanë izoluar Sali Berishën. Por ata e kanë ndihmu Sali Berishën, i ka dhënë një podium, më tërë, e kanë afruar me qiellin e me Zotin, që të flasë qitarve edhe më qiellot. Vizita më në fund e metës poshtë balkonit të Berishës është zyrtarizimi një aleance që në 2009 kishte shumicën që qeverisi vendin 4 vjetë pa 4 muaj. Por bashkimi i tyre i ri bëhet jo në ditën më të mirë të tyre. Sali Berisha në arrest shtëpie, ndërsa Ilirmeta i lirë, por me një vështrim her pasere pas shpatullave, duke pritur një letër nga gjykata. Takimi virtual i Berishës me Metën u bë tek ai që nga ish presidenti u quajt bulevardi i shpresës. Por ndërsa Sali Berisha dhe foltoria e tij në 3 vjet treguan se kanë pjesën e Luanit në tortën opozitare, Ilirmeta në luftë me bashortën e tij, duket se shpresë të vetme nuk ka partinë e Lirisë, por Sali Berishën.